Të butë, të ndjeshëm dhe dashurojnë marrëzisht për gjithmonë. Njihuni me dy shenjat e horoskopit që nuk e pranojnë dot ndarjen. Briciapi. Briciapët dashurojnë për kohë të gjatë. Të lindurve në këtë shenjë u përshtaten lidhjet e qëndrueshme dhe jeta periodike, kështu që nuk janë të prirë të ndërojnë partner. Njëherë kur vendosin të lidhen me dikë, do të përpiqen që lidhja të ketë sukses dhe të zgjasë. Si shenjë toksore kryesisht janë luftarak dhe dukshëm të prirë në reflektim logjik, se sa në emocione të fuqishme. Nëse mendojnë që lidhja mund të shpëtohet, i kthehen partnerit dhe bëjnë çdo gjë të shpëtojnë lidhjen. Peshqit. Peshqit janë më të butët, më të ndjeshmit, andaj dashurohen marrëzisht edhe për gjithmonë. Madje edhe nëse ndarja është gjëja më e mirë për të dy partnerët, njerëzit e lindur në këtë shenjë vështirë mund të ndahen nga partneri dhe do të bëjnë çdo gjë të qëndrojnë bashkë. Nëse ndodh ndarja, peshqit pothuajse gjithmonë i kthehen partnerit dhe do të japin çdo gjë nga vetja që të gjejnë mënyrën se si ta mbajnë partnerin.